Rikthehemi në studion e emisionit Imazh dhe si zakonisht në këtë pjesë të dytë ne trajtojmë temat të cilat kanë të bëjnë me përditshmërinë e qytetarëve. Sot do të flasim për komunikimin e personelit shëndetësor me pacient, cili është komunikimi i duhur edhe apo komunikohet drejt në spitalet dhe qendrat shëndetësore në Kosovë. Do të diskutojmë me të ftuarin e parë, që për sot është Besim Kodra, shoqata për drejtat e pacientëve. Mirë se erdhe Besim, faleminderit për prezencën. Mirë se vjen, faleminderit për ftesën. Po flasim për një temë që besoj nuk është që se diskutojmë kështu mes miq, është puna e komunikimit që ka personeli shëndetësor në përgjithësi, jo vetëm mjekët, por edhe infermierët dhe gjithë ata që janë për spitalet dhe qendrat e mjekësisë familjare me pacientin. Mendoni që është i duhuri? Paraprakisht mendoj se komunikimi shëndetësor ka bën një përparim, por përparim kanë bërë dhe njohuritë e pacientëve dhe të drejtat. Prandaj, ky komunikim nuk ka lëviz baraz me të drejtat e pacientëve dhe ndryshimin e sistemit. Për dallim prej më herët kur kemi pas një sistem paternalist, i thonë të kujdesit shëndetësor, ku pacientët nuk kanë marrë pjesë shumë në vendimet që kanë të bëjnë me shëndetin e tyre, por është konsideruar se profesionistë shëndetësor i ditë gjitha dhe nuk kanë bërë shumë pyetje. Tash pacientët intereson më shumë për shëndetin e tyre, kanë interes të marrin informacione se si është shëndeti, cilat janë procedurat që duhet t'i ndjekin, madje edhe të vendosin, a dëshirojnë t'i marrin ato, a dëshirojnë t'i respektojnë vendimet që mjeku i ka marrë për ta. Konsideroj se komunikimi është një lidhje e mjekut me pacientin. Kjo është rruga ka ata lidhen dhe komunikimi është një element thelbësor se si do të rrjedh procedura trajtimit të një pacientit. Por komunikimi nuk ka të bëjë vetëm me pacientin, ka të bëjë edhe me familjarët e tyre. Madje një ulëmtim që është bërë tash së fundit thotë se 2/3 e gjithë të anketuarve familjarëve të pacientëve përjetojnë ankth kur familjarët e tyre nuk është në gjendje të mirë. Dhe në një kësi gjendje të ankthit, mjafton një shkëndije vogël negative nga stafi mjekësor që ata të kenë një reagim negativ. Dhe në Kosovë fatkeqësisht një reagime të tilla ka shpesh. Madje kemi pas shumë, sidomos muajt e fundit ku pacientët bëjnë vetë gjyqësi, them kushtimisht, dhe dëshirojnë që problemet t'i rregullojnë vetë me stafin. Ndonjëherë edhe me sulme fizike, cilat nuk arsyetohen, thënë të drejtën, pavarësisht mënyrës se ndoshta si është komunikuar. Ky komunikim që është sot në Kosovë, mendoni që është edhe si pasojë kushteve të cilat punon personeli shëndetësor, për shkak të volumit madh që kanë të punës, apo nuk arsyetohet asesi? Komunikimi ka të bëjë dhe me kushtet që punojnë stafi mjekësor, po megjithatë, unë mendoj se komunikimi nuk dën që të ketë kushtet shumë të mira për të komunikuar mirë. Mendoj se komunikimi nuk varet shumë nga buxheti dhe kushtet në cilat punojnë ata. Ma shumë e marrë ato se organizimi i sistemit shëndetësor është në atë formë që nuk po lejon mjek që të kenë ose stafin tjetër mjekësor që të kenë kohë të mjaftueshme për pacient. Për shembull, nëse shkon e sheh ambulantat në për qendrën klinikë universitare sheh një volum të madh të pacientëve duke pritur. Dhe është shumë e vështirë që mjek në ato kushte të japin informacione të mjaftueshme për pacient. Them kushtimisht, në Kosovë dhe në gjitha vendet e rajonit është e garantuar që pacienti të ketë 15 minuta të tij që të komunikojë me mjekun në rreth diagnozës dhe procedurat të mundshme për rikthim në shëndetit, por këtë asnjëherë nuk ekziston. Madje nuk është vetëm në institucionet publike, por nganjëherë kjo ndodhet në sistemin privat. Dhe padyshim kjo e rrezikon edhe sigurinë e pacientit në sistemin shëndetësor, pasi që nëse pacienti nuk i ka informatat e mjaftueshme për smundjen, për mënyrën e trajtimit, ai sigurisht nuk do ta zbatojë një protokoll të duhur të trajtimit të tij. Ju jeni shoqata për mbrojtjen ose për drejtat e pacientëve. Komunikimi është e drejtë e pacientëve. Ka pasur ankesa të tilla ndonjëherë për mënyrën e komunikimit? Ju keni disa pako ku mund të drejtohen ato ankesa, i merrni kohë pas kohe në këto qendrës klinike universitare të Kosovës? Çfarë tipi të ankesave ka? Ne nga viti 2015 deri në vitin 2017 kemi pilotuar një projekt me UNDP-n që kishte të bënte me ankesat e pacientëve, ku ne shndronim zyre dhe vazhdimisht punonim për rikthimin e drejtave të pacientëve.
në këto zyre ne kemi përfituar shumë njohuri se si frymon institucioni brenda. Aty nuk ka qenë komunikimi i mirë, them kushtimisht. Arsyet mund të jetë ndryshme, ndoshta stafi shëndetësor mund të ketë arsye, po ajo që është me rëndësi me cek se pacientët vazhdimisht kanë shku duke u dëmtuar për shkak një komunikimi jo të mirë. Madje nuk ka qenë vetëm ankesa vetëm për komunikim, por gjitha llojet e ankesave, them kushtimisht, kanë pas lidhje me komunikimin. Kemi pas raste të ndryshme kur pretendohej se është bë gabim në intervenimin mjekësor tek një pacient, kur ne analizonëm delte se nuk ka qenë një komunikim i duhur mes mjekut dhe pacientit. Prandaj ka shku edhe një procedurë ashtu si ka shku. Kemi pas raste, madje kanë qenë edhe mediatike, kur mjekët kanë bërë operime, për shembull, me një kam të gabuar. Në vend se të operohet kama djathtë, supozojmë kanë bërë kamën e majt, edhe kjo ka qenë si rezultati një komunikimi të dobët mes mjekut dhe pacientit. Por, ndoshta në këtë kohë është rritur edhe një farë lloj paragjykimi për krejt atë që ndodh në shëndetësi. Ka pasur një farë sfidë shëndetësia sa i përket besueshmërisë së qytetarëve, po kur nisemi personalisht kemi ndonjëherë raste në familje, shohim që nuk është e gjithazi, ka edhe bardh. Unë kam bërë një pyetje për shikuesit dhe do të më ndihmonin shumë po të përgjigjeshin në faqen tonë zyrtare në Facebook Imazh RTK. Kam pyetur për përvojat e juaja për komunikimin me pacient, me mjekët dhe infermierët në çfarëdo reparti që ju keni qenë. Çfarë komunikimi keni pas? Ju ka treguar diagnozën saktë? Kanë qenë të afër, të gatshëm që t'ju sqarojnë tutje, apo ndonjëherë në mungesë të kohës dhe nuk keni marrë përgjigjen e duhur? Do doja shumë të kishin përgjigjet e juaja që mos të flisnim shumë mbi bazën e paragjykimit dhe asaj që ndoshta nuk mund të argumentojmë në këtë studio. Ne kemi edhe disa opinione të qytetarëve të cilat do t'i transmetojmë më vonë, mirë, po para kamerave Besim ka pasur një hezitim për të pranuar, ndërsa pas kamerave kamermanit i kanë thënë që nuk është kështu si e thanë. Pse kështu? Pse ky hezitim? Ka hezitim edhe për të ankuar në shoqar? Në vendet avancuar kanë bërë studime për këtë çështje. Madje thonë vendet post-diktatoriale nuk duhet matët të kënaqëmëria e pacientëve për shkak se rezultatet që do të dalin vazhdimisht do të jenë pozitive për shkak të frikës që ata kanë ndaj sistemit, them kushtimisht. Ne kemi pas raste të ndryshme kur pacientët kanë ardhur shumë të frustruar në zyrën tonë dhe kanë paraqitur ankesa, mirë po me një intervenim të stafit mjekësor pastaj ato janë tërhequr, që tregon se pacientët kanë një frikë ende për t'u ankuar. Janë tërhequr, do të Janë tërhequr, ka pas raste të shpeshta kur ata janë tërhequr. Si procedohet ankesa juaj, Besim, që ta bëjmë publike? Vjen nga pacienti, pastaj ju? Ne procedojmë ankesën dhe shiqojmë nëse ajo ka bazë të mjaftueshme ligjore ose qoftë çështje etike dhe i drejtohemi institucionet me një shkresë ku i tregojmë se pacienti ka një pretendim se një punëtor i juaj ka shkel të drejtën e tij dhe pastaj është e institucionit ta vlerësoj a ka argumente të mjaftueshme ose jo, a ka të bëjmë me shkelje ose jo. Kemi pas raste të ndryshme, dikun 77% nga 500 ankesa e kemi zgjidhur, po ka raste të tilla kur edhe institucionet hezitojnë të përgjigjen. Madje këto ne e quajmë një drejtësi selektive, se ka raste kur disa mjek kanë shkelte drejtat e pacientëve, kanë pas argumente të mjaftueshme, mirë po institucionet kanë hequr. Për shembull, më me cek se dikun 38% të ankesave kur ne kemi punuar në zyre kanë qenë për mungesë të stafit mjekësor në vendin e punës. Dhe ne atëherë kemi rekomanduar që të merren masa për këtë lloj të ankesave dhe deri më tani atyre nuk ju ka ardhur ende. Po fundit i kemi nëpër media këto, ka pasur disa suspendime që janë bërë disa kontrolla, sidomos në ndrimet e natës. Besoj që kjo do të ndikoj pak a shumë? Unë them me shumë siguri se as unë personalisht as shoqata nuk jemi për të suspenduar dikën. Ne jemi për të vendosur rregull dhe ligj. Unë uroj që këto suspendime të jenë mjaftueshëm të bazuara dhe të kenë dhënë një efekt tek punëtorët e tjerë mjekësor. Edhe të mos ketë nevojë më për suspendimet e tjera. Nga se mjekët janë shtresa më analt të shoqërisë, po asnjëherë nuk duhet me harru që ata janë shërbim të qytetarëve. Po, nuk jenë paprekshëm, mund të jenë shtresa më e lartë të shoqërisë, mirë po duhet punojnë për shoqërinë. Të vetëdijshëm qytetarët e Kosovës për drejtat e tyre si pacient, apo kjo, sepse nëse shkon në klinika nuk e sheh shumë këtë kartën e drejtave të pacientëve.
hezitojnë për t'u ankuar, hezitojnë të flasin para kamerave, janë shumë të varur që ndoshta të lënë përshtypjet mira të personeli shëndetësor, sepse duhet të qëndrojnë aty me ditë të tëra. Të vetëdijshëm ata që ato janë drejtat garantuara? E drejta garantohet kur ka elementin e dispozicionit dhe sankcionit. Karta drejtave të pacientëve është një dokument shumë i avancuar i krahasuar me ato të Bashkimit Evropian, mirë po kur qytetarët i kërkojnë ato drejta është shumë vështirë me gjetë. Mekanizmat e ankesës pacientit në rast se shkelen të drejtat janë shumë të paefektshëm. Nganjëherë pacientë për shembull në qendrën klinike universitare është një sfidë që po na përcjell vazhdimisht, ankohen dhe nuk marrin përgjigje asnjëherë për ankesën që kanë bërë. Ku ankohen? Ankohen brenda institucionit. Po, ndodhe jo vetëm në qendrën klinike universitare, për shembull në spitalin e Prizrenit ne kemi dërguar një ankesë para më shumë se një muaj, nuk kemi marrë përgjigje për ta. Institucioni duhet garantoj mekanizmat e ankesës së pacientit në mënyrë që të siguroj se pacienti do të merr përgjigje dhe të mos ketë nevojë të bëjë vetgjytësi. Prandaj unë them shumë shpesh, institucionet janë ato që i mësojnë pacientët se si cilën me institucionet. Kur institucioni ka mekanizma efikas të trajtimit të ankesave, atëherë ata pacientë do të arrisin besim ndaj institucioneve dhe do shkaktojnë më pak probleme tek institucioni dhe stafi. Unë mendoj se jo gjithmonë është stafi mjekësor ai që i shkakton problemet. Kanjëherë problemet shkaktohen prej sistemit, nga se sistemi nuk garanton mjaftueshëm të drejta për qytetarët. Për shembull, drejta për informim, për cilën komunikim, për cilën po flasim sot, është një përgjegjësi e institucioneve, jo vetëm me profesionistëve shëndetësor. Profesionistë janë ata vetëm që i transmetojnë mesazhet, i transmetojnë edukimin shëndetësor për pacientë. Komunikimi i duhet mbetet në vullnetin individual të doktorit, infermierës, apo duhet të rregullohet thatë me sistemin shëndetësor, po si mund të monitorohet tutje ky komunikim? Edhe në anën tjetër, përveç komunikimit personelit shëndetësor, këta qytetar a komunikojnë mirë edhe nga ana e tyre, domethënë sepse thatë që kanë pas raste kur kanë bën vetgjytësi, kanë sulmuar edhe fisikisht personelin shëndetësor, por ka edhe raste të tjera kur ata nuk komunikojnë mirë me personelin. Ku përmendëm më herët sa janë të informuar. Diku 26% pas një studimi të fundit që ka bë kujdesi i qasëm dhe cilësor një projekt, diku 26% e pacientëve njohin të drejtat e veta. Jo gjithmonë pacientët kanë të drejtë, por stafi mjekësor do të jetë i vetëdijshëm që pacienti nuk ka shku me një vullnet ti në institucion. Madje në specializimin e mjekësisë familjare është një klauzul ku decidivisht thotë mjeku duhet ditë të menaxherë me pacientin e vështirë. Unë e kuptoj që ne sillemi ashpër nganjëherë me stafin mjekësor. Ndoshta nuk kanë fajas ata, faja është dikun tjetër, mirë po stafi duhet të ketë aftësi që di me menaxhu me pacientin e vështirë. Unë nuk muj mu pajtu asnjëherë që nëse stafi mjekësor ka një sjellje të mirë ndaj një pacienti, nuk muj mu pajtu që ai do të sillet keq. Vetëm nëse ka probleme mendore. Nëse ka probleme mendore, janë institucionet tjera që do ta trajtojnë. Sepse jemi në fund të bisedës, Besim, dhe dua që nga kjo bisedë jetë një mesazh vetëdijsues. Nëse ata gjatë përditshmërisë tyre dhe atëherë kur kanë vizitat me doktor, me infermier, me gjithë personelin shëndetësor, hasin në një komunikim të keq, ku duhet lajmërohen? Unë mendoj edhe shprej si mesazh, siç e thatë ju, tek gjithë qytetarët, nuk duhet të bëjnë vetgjytësi. Nuk duhet të konfrontohen asnjëherë me stafin mjekësor. Ministria e Shëndetësisë ka një linjë për ankesat e pacientëve, që i trajton gjitha ankesat e pacientëve në çdo nivel. Ata duhet kërkojnë nga Ministria e Shëndetësisë që të zgjidhë problemet që e kanë. As më tepër, nëse kjo linjë nuk do të funksionon ose gjëra të ndryshme, asnjëherë ata nuk do të komunikojnë me personin për cilën dëshirojnë me bë ankesë. Duhet ta gjejnë shefin e tij në mënyrë që sa më pak konflikte të ketë në institucion. Edhe gjithashtu bëj apel tek institucionet që të forcojnë mekanizmat e ankesave të pacientëve në mënyrë që të mos i detyrojnë pacient që të reagojnë keq ndaj stafit mjekësor pasi që ajo vija e parë ku pacienti ka kontakt me institucionin. Besim, faleminderit shumë që ishe në studion e emisionit Imazh. Turoj sukses punën tuaj me të tjeshme. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi, kemi kënaqësi vazhdimisht të komunikojmë përmes televizionit juaj dhe të japim mesazhe
Po, besoj shumë i rëndësishëm, sepse është diçka që ne e thashë edhe në fillim të intervistës e dëgjojmë shpesh. Më tha kështu, i thash kështu, mirë po nuk është se i din këto mekanizma se si duhet procedohet tutje. Ajo që nështë s'ka problem, po mund është dhe qytetarët nëse kanë dilema se cilat janë të drejtat e tyre, institucionet e kanë obligative të kenë të varur kartën e drejtave të pacientëve. Dhe ato duhet ta gjejnë, nëse nuk e gjejnë duhet lajmërin inspektoratin, pasi që ka gjoba nëse institucionet nuk e kanë, dhe të gjejnë cilat janë të drejtat e tyre dhe a janë veprimet e stafit mjekësor ose institucionit në kundërshtim me atë kartën e drejtave të pacientëve. Aty ata mund t'i qartësojnë dilemat që i kanë. Besim, faleminderit shumë. Të nderuar shikues, ne kemi zgjedhur të realizojmë një intervistë pikërisht për komunikimin e mirë ndërmjet pacientëve dhe stafit mjekësor. Është një ndër komponentat kryesore që ndikon në ngritjen e cilësisë së shëndetësisë. Drejtori i klinikës emergjente Pasri Lenjani thotë se për të pasur qasje më të mirë nevojitet akoma punë dhe reformim të sistemit të shëndetësisë. E ndjekim këtë storje të përgatitur nga gazetari Ahmet Maholli.